Pas më shumë se 4 muaj debatesh ndryshimet e paralajmëruar në qeverinë e Kosovës sot po marrin formë. Lidhja Demokratike e Kosovës konfirmoi sot ndërimin e 3 ministrave të saj në qeverinë që drejtohet nga kryetari i Partisë Demokratike Hashim Thaçi. Në mbledhjen e sotme të kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës është vendosur që të zëvendësohet Nekibe Kelmendi, ministri i Drejtësisë, Alush Gashi, ministri i Shëndetësisë dhe Valton Beqiri, ministri i Kulturës. Antari i kryesisë së kësaj partie, Sali Aslana, i tha se tashmë janë propozuar edhe bartësit e mëtejmë të këtyre funksioneve. Do tjetë zoti Loti Aziri, Bujar Bukoshi edhe Hakide Molle. Nën kryetari kësaj partie, Qrem Kryeziu, pa përmendur emrat e atyre që do të ndërohen, tha se ndryshimet janë pjesë e përpjekjeve për përmirësimin e qeverisës në vend. Sot, kryesia LDK-s definitivisht mori vendim se e shpreh gatishmëri në çdo moment për të bërë ndryshimet e nevojshme, pa marrë parasysh cili ministër është në pyetje nga LDK-ja me kusht që të përmirësohet performansa e qeverisë së Kosovës, natyrisht duke pas parasysh integrimet evropiane, kërkesat që ka bashkësia evropiane ndaj Kosovës, e veçanërisht si më thon luftën kundër korrupsionit dhe dukurive të tjera. Me këtë projekcion, BDK-ja është e gatshme që secili ministër ta zaventsojë me tjetrin. Ndërkaq Partia Demokratike ende nuk i ka konfirmuar njoftimet se nga radhët e saj do të ndërohen ministrat e punëve të brendshme, forcës së sigurisë dhe bujqësisë, që janë drejtuar nga Zenon Pajaziti, Femi Mojota dhe Idris Vehapi. Në mesin e emrave të atyre që mund të vinë në qeveri është përmendur edhe ai ish kryeministri të Kosovës Bajram Recepi. Mundësia e ndryshimeve në qeverinë e Kosovës që e paralajmëruar që në raundin e parë të zgjedhjeve për pushtetin lokal të vitit të kaluar, fushata për të cilat u përshkua nga përplasje të forta ndërmjet partnerve të koalicionit qeverisës, që për një kohë të gjatë kishin qenë edhe rivalet kryesor politik. Mundësia e ndryshimeve është mbështetur edhe nga prania ndërkombëtare në Kosovë, e cila ka bërë thirrje edhe për veprime ligjore ndaj zyrtarëve të dyshuar për përfshirje në korrupsion dhe keqpërdorime financiare. Ndryshimet e paralajmëruara në qeverinë e Kosovës janë kritikuar nga opozita, e cila i vlerëson ato si veprim për të shmangur organizimin e zgjedhjeve të parakoshme për pushtetin qendror në vend. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.